ka marrë të arrisët e objektivin që kishim pasur, por që fatkeqësisht nuk është se ja dolëm do, sepse skuadra Bylisit na mundin play-off. Ishte i kampionat me të vërtet, unë nuk e njihja si kategorinë e dytë, por ishte me të vërtet një kampionat me të vërtet i luftuar deri në fund. Ne kishim grupi, pothuajse ishim grupi që kemi qenë 4 skuadra, me njëra tjetrën kemi luftuar pothuajse gjatë që nga fillimi i sezonit, dhe në fund fare fitoi ai që le të themi ai që u tregua më dinaku dhe më i forti nga pjesa e futbollit. Përsa i përket skuadrës parë, mund të them që ka qenë me të vërtetë e pafat, sepse edhe dëmtimet e kanë kushtëzuar jo pak, sepse duke ndërtu seanca stërvitore dhe pastaj dëmtohen dhe lojtarët, normalisht për një trajner është me të vërtetë e vështirë. Pastaj, siç e thashë më përpara, e mori dhe Dinamo, atë rriti Dinamo tregohet këtë rast më e zgjuar se ne dhe të fitoi pavarësisht kapi dhe pjesën e Final Fourit, por që Partizani është një klub me të vërtet, një klub ku standardi minimal është ekscelenca. Dhe me të vërtet është një klub i cili ka dhe akademinë në saj, akademi e cila po prodhon dhe po na jep dhe ne skuadrës B poshtu dhe skuadrës A, po e furnizon dhe me lojtar. Është dhe futja e Fabio Isenit, cili është grumbullu dhe si nga unë, nga skuadra B poshtu edhe nga skuadra A. Dhe pa tjetër që jemi gjithmonë fokusuar për të promovu gjithmonë dhe talentet e reja. Lula, e ty edhe ke pak me merak të pjesën e kësaj, po thuaj edhe. Atëherë, pavarësisht që jam trener ekipit kombëtar U17 për vajza, jam pjesë edhe ekipit Partizani vajza, U17 dhe ekipi parë. Është sezoni i parë që jam trener të Partizani, objektivat nuk është se kanë qenë shumë të larta, duke marrë parasysh që ekipi i parë u larguan shumë lojtare, e formuam nga zeroja ekipin, me lojtare të reja, edhe ekipi U17 këtë sezon doli kampion, është viti i parë që është si ekip tek Partizani U17, dolëm kampion duke e mundur Vllaznin në Final Four 1-0 në finale. Sa të vështirë keni që të menaxhoni edhe U21-shin e kombëtares, ndërkohë edhe Partizanin? E vështirë nuk është, duke ditur për të menaxhuar dhe kohën, pavarësisht që me ekipet kombëtare grumbullomi 2 herë në